Rikthehemi në studio, zoti Tritan Shehu është me mua, deputeti i Partisë Demokratike, i cili disa javë më parë kishte kërkuar në fakt një interpelancë me kryeministrin e vendit zotin Rama, presupozoi të zhvillohej dje, por ai nuk ishte i pranishëm, pra zoti Rama nuk ishte i pranishëm në Shqipëri, sikundër jeni informuar, ishte në Malë të Zi. Gjithmonë është e njëjta çështja, ajo që zoti Shehu gjithmonë, për të cilën gjithmonë ka folur edhe publikisht edhe në kuvendin e Shqipërisë, çështja e genocidit serb në Kosovë gjatë luftës, ai kërkon të dënohet ky genocid, të njihet si i tillë përmes një rezolute. Dhe për këtë arsye kërkoi interpelancë me kryeministrin, duke mos qenë këy fundit në Shqipëri, ja delegoi çështjen punën zonjës Spiro Pali, me të cilën u zhvillua kjo interpelancë dje. Kënaqësi ju kem në studio, zoti Shehu. Faleminderit, kënaqësi për mua. E para isha e sakt kur thar se kishit kërkuar kohë më parë dhe s'mund ta dini që kryeministri nuk ishte në Shqipëri. Sipas rregullores, është mos gabon, është kërkuar edhe 5 javë më përpara. Rregullore pa shikon që duhet realizohet në 3 javë, nuk u realizua. Kjo interpelancë kishte qëllim të qytat juve të njëjë genocidi serb në Kosovë, të dënojë dhe të kërkoj qeveri shqiptare të asistonte qeverinë e Kosovës dhe Kosovën për përgatitjen e saj dosi të madhe voluminoze, delikate, të gjerë që duhet përgatitur dhe që duhet çuar pasaj dorëzuar në gjykatat ndërkombëtare, gjë që Kosova vetë nuk mund ta bëjë sepse nuk është anëtare e OKB-s, siç po e bën për shembull Bosnia çështjen e saj. Pra, në këtë mënyrë ishte koncepti i kësaj interpelancës si, dhe ishte në vazhdimin e një kërkese prej dy veçare që ne kemi bërë për një mocion me debat në parlament, i cili të mbyllet me një rezolut pikrisht me këto tre çështje që thash. Njohjen e genocidit, dënimin dhe autorizimin apo më mirë kërkimin e qeverisë shqiptare që ta stojë qeverinë e Kosovës në këtë proces përgatitje materialesh, shumë të rëndësishme, delikate dhe pasaj paraqitjen e tyre në organizmet ndërkombëtare. Pse kam ngulni ju zoti Shehu që të ketë një rezolut? Unë nuk kam dëgjuar deri më sot dikë nga zyrtarët e lartë të vendit ku jetoj të ketë thënë ua sa mirë e bën ata që bën në kohën e luftës në Kosovë. Të gjithë i kanë dënuar ato ngjarje. Pse ju intereson kjo rezolutë? Në biseda informale, në deklarata informale, absolutisht është si thonë ju, bile qeveri, Shqipëria ka qenë ato periudhë një mbështetje, jo e vogël e Kosovës, dhe kjo është e vërtet. Pikërisht. Por në politikë gjërat formalizohen. Gjërat kthehen në dokumenta zyrtare. Po çfarë do të ndryshonte atëherë, nëse do të formalizoheshin në një rezolutë? Ja, ja u them unë ju. E para njëherë, Kuvendi i Kosovës ka bërë një rezolutë të tillë. Ka miratuar një rezolutë të tillë dhe ka bërë një ftesë, ka kërkuar nga qeveria shqiptare të bëjë diçka të tillë. Gjë që është padyshim një domosdoshmëri që Shqipëria të shkojë në këtë pakun në këtë pikë paralelisht me Kosovën dhe në sinkron me kërkesën e Kosovës. Së dyti, në rajonin tonë ka ndodhur diçka. Ka ndodhur genocidi serb që ka ndodhur jo vetëm në Kosovë, dhe në Bosnjë, Srebrenicë, në Kosovë. Dhe fatkeqësisht deri më sot Serbia nuk ka kërkuar falje. E kuptoj. Nuk e ka pranuar, nuk ka kërkuar falje. Unë absolutisht bashkëjetesa midis popujve, paqja, stabiliteti nuk krijohen duke fshehur krimet e të kaluarës. Po përkundër duke i thënë ato, duke vënë gishtin, duke i pranuar dhe duke kërkuar falje nga ato vende që janë shkaktare. Marrim një shembull, Bashkimi Evropian. Bashkimi Evropian u ngrit mbi rënojat e krimeve monstruoze naziste. Por ama asnjë nuk i fshehu ato. Bile të gjithë kontribuan që të evidentohen. Gjermania, qeveria gjermane, megjithëse nuk kishte asnjë lidhje me qeverinë naziste, qeveria e mbas luftës, ka kërkuar jo një herë, po 10 herë falje për ato krime. Gjë që ka përgatitur padyshim terrenin e një mirëkuptimi midis popujve, një qetësimi shpirtëror të njerëzit që kanë nevojë dhe një bazë dhe një garanci që nuk do përsiten më. Fatkesisht, qeveria sërbe, Serbia, e cila ka në qeveri po njerëzit e Miloševićit, në një shumicë jo të vogël, ku grupet ultranacionaliste janë të forta, ku Serbia vazhdon të ketë një pozicion anti-perëndim, anti-Europë, o mirë themi, jo të lidhur me Europën dhe perëndimin, por të lidhur me Rusinë, nuk as lejon të diskutohet kjo punë përkundazi, mohon kategorikisht, quan krime dhe banda kriminale UÇK-n, quan invazion dhe agresion ndër hyrën e NATO-s që u bë vetëm për të shpëtuar Kosovën dhe rajonin nga ai genocid. Dhe aq më tepër kaq. Kote fundit ka një lëvizje politike serbisë dhe rusisë në OKS, organizatën e Kombeve të Bashkuara dhe në Shitjen e Sigurimit, për të dënuar ndër hyrjen
e NATO-s në Kosovë dhe në Serbi, dhe aq është e vërtetë se ambasadori rus në OKB deklaroi që UÇK ishte një band kriminale. Pra, në vend që të kërkoj falje, të pranoj, hidhet një sun politik agresiviteti ndaj për të mohuar të vërtetën dhe për të akuzuar që ata që ishin shqimtarë dhe shpëtuesi që NATO. Pra, në këto kushte, pa dyshim, ngel është detyre forcave demokratike, forca pajdashe, forca që duan një bashkëtes në rajon, që të ngrënë të çështje, që duhet kërkuar këtë gjë. Po mirë, kjo është një çështje e dënueshme nga të gjithë aktorët e politikës në Shqipëri. Po në Shqipëri, pse atëherë ju nuk bëheni bashkë në gjykimin tuaj gjithmonë? Po. Ose keni kohë që e kërkoni këtë rezolutë? Pse nuk miratohet këtë rezolutë? Këtë gjë unë mendoj do ta pyesin zotin. Si mendoni ju? Unë do ta pyesin zotin Rama, i cili e bllokoi në pa rregull kundër kushtetutës, kundër rregullores, mocionin ton për këtë, për darmirin një rezolutë. Dhe në interpelancën e djeshme nuk erdhi. Megjithëse unë personalisht, megjithëse unë personalisht i kisha njoftuar kryesin e kuvendit që jam gati e të shtyhet nëse kryeministri ka një nuk është në Shqipëri. Fakti ishte që nuk do jetë për kohë gjatë. Nga ana tjetër unë bëra edhe një hap tjetër, them të drejtën. Në kundërshtim me rregullorin e bëra. Duke dhënë kuptohet që edhe një ministri jashtëm do mund të ishte një zgjidhje jo e përshtatshme, por një zgjidhje e momentit. Dhe mund të tha që dhe ministri i jashtëm nuk do jetë për kohë të gjatë, nuk do ketë mundësi. Pra, edhe kryeministri dhe ministri i jashtëm avullojnë. Dhe çështja u delegua një tjetër, u avulluan kryesisht. Një tjetër ministri. Po, një ministri që s'ka asnjë lidhje të përbashkët me këtë çështje. Është një lloj sikur unë të ngrihem dhe të kërkoj një interpelancë për bujqësinë apo për minerat, që nuk është fusha ime. Pra, në jetë kushdo ka fushën e vet. Sidoqoftë, mosardhja e kryeministrit në interpelancë është në kundërshtim me rregulloren, sepse rregulloria nuk parashikon delegim të interpelancës. Rregulloria e kuvendit thotë në mënyrë eksplicite, qartësisht, që po kërkoa interpelancë me kryeministrin, ajo duhet realizuar në mënyrën mediatisht në një periudhë trejavore. E kuptoj. Pra, nuk parashikon rregulloria e Shqipërisë delegim të interpelancës. Dhe në këtë mënyrë kryeministri shkeli rregulloren. Pra, shkeli rregulloren duke treguar një arrogancë dhe duke treguar një nëmbletësim, jo vetëm këtë, po dhe një frikë ballafaqimi me të vërtetën. Po pse, çfarë frike mund të ketë kryeministri në një çështje që dhe ai e dënon? Sepse Vučići ka deklaruar disa kohë përpara që ne do bëjmë të gjitha përpjekjet tona që asnjë nga parlamentet e vendeve mike mos të dalin me rezolutë për të njohur genocidin serb në Kosovë. Pra, është gjithë presioni Vučićit, është presioni lindjes, i cili bie mbi këtë qeveri, bie mbi këtë kryeministër, dhe të jemi realist, gabimet dhe lidhjet e këtë kryeministrit tonë me Vučić janë të mëdhaja. Mos harojmë se ai u bë pjesë, u bë violinë e parë në orkestrën për Ballkanin e Hapur, për mini Schengenin Ballkanik, për shkëmbimin e territoreve Kosovë-Serbi, të cilat dhe këto të gjitha çonin në largimin e Bashkimit Evropian. Në Ballkan oftuan të gjithë, tani nuk është faji kryeministrit që disa erdhën e disa nuk erdhën. Në Open Balkan, kryeministri jon ishte një nga promotorët dhe Open Balkan ishte një iniciativë që u kundërvu procesit të Berlinit, që procesit Bashkimit Evropian. Dhe aq është e vërtetë kjo gjë sa pasaj kur presionet do bën shumë të forta nga Brukseli, nga Gjermania po dhe nga Matan Oqeanit, kryeministri deklaroi më në fund e pranoi që Open Balkani nuk ekson më. Pra, kemi të bëjmë me një politikë e cila realisht mban është një politikë e lidhur me Serbinë në mënyrë të panatyrshme, jo të zakonshme, jo të dobiprurshme. Unë nuk jam. Me Serbinë duhet kemi marrëdhënie shtetërore normale. Por ama, Serbia duhet kuptojë që duhet të kërkojë falje për krimet e saj, nëse ajo duhet të japë garanci për të ardhmen. Dhe nga ana tjetër, është ky kryeministër, kjo qeveri që shkatruan marrëdhëniet me Kosovën. Unë ngrita dhe dje. Janë në pikën më të ulët të historike marrëdhënien tonë me Kosovën. Pse? Sepse kryeministri jon përpara marrëdhënieve Shqipëri-Kosovë vë prioritare marrëdhënie Serbi-Shqipëri dhe sakrifikon marrëdhënie Shqipëri-Kosovë, dhe jo vetëm marrëdhënie, po dhe interesat e rëndësishme të Kosovës, që janë interesatorë të rajonit, për të hirë të interesave dhe të ëndrave serbe për Jugosllavinë e Re, për Serbinë e Madhe dhe elemente të tjera të cilët ai është bërë pjesëtar i korit të Vučićit
në promovimin e tyre. E kuptoj, ndërkohë, Spiro Pali teksa ju dha një përgjigje juve në interpelancën që u zhvillua në parlament për genocidin, tha se përmes jush një segment nacional folklorik kërkon të bëj politik me viktimat e vrasjeve të Miloševićit. Po janë folklorizmat, edhe këto më kujtojnë them të drejtën në arshivat e artikujve të Zërit Popullit, dhe unë nuk mund të ul veten time të përgjigjem tyre elementeve. Kjo është folklorizëm, kjo deklaratë. Dhe dje, absolutisht, kryeministi nëpërmjet gojës Spiro Pali, si ishte kryeministi mbrapa, unë aty të drejtova, aty të më drejtuar gjithë në interpelancën time, nuk tha asgjë. Nuk lëvizi dhe nuk dha asnjë shenjë që mund të lëvizi nga pozicioni i tij. Nuk dha asnjë shenjë që mund të thotë, ok, grupi i tij parlamentar të pranoj, të miratojmë së bashku të gjithë një rezolutë për të njohur, dënuar genocidin serb dhe për të autorizuar qeverinë shqiptare të bëjë hapa me Kosovën në përgatitjen e dosjes dhe në çurjen e saj përpara instancave ndërkombëtare. Pra kjo është e vërteta dhe këtu jemi. Dhe shkaku që kryeministri nuk erdhi. Ju thoni se kjo ndodhe edhe për shkak të marrëdhënieve disi të ngrira ose fort të mira mes Kosovës dhe Shqipërisë? Jo, nuk mendoj kështu. Unë mendoj se marrëdhëniet e ngrira Kosovë-Shqipëri janë pasojë e vënies së marrëdhënieve Shqipëri-Kosova të thashë përpara. Jo, dakord, por nëse do të miratoj këtë rezolut, do duhet të bashkëpunoni shtetet për këtë dosje voluminoze për cilën ju flisni. Nuk mund ta bëjte punë se nuk e Leon Vučić. Nuk e Leon Vučić, pra shkaku kryesor janë lidhet me Vučićin dhe me Serbinë. Unë jam dakord me ty dhe unë e thashë atje që për miratimi kësaj rezolute duhet një hap dhe të përmirësimit të marrëdhënieve Shqipëri-Kosovë. Por përmirësimi marrëdhënieve Shqipëri-Kosovë bien ndesh me interesat e Vučićit. Pra, problemi është kush vjet prioritare. Kjo qeveri që është Shqipëri sot ka bënë prioritare jo marrëdhënien Shqipëri-Kosovë, që duhet të jenë prioritare mbi prioritaret, por ka dhënë marrëdhënien Shqipëri-Serbi dhe sakrifikon marrëdhënien e interesit të Kosovës për hir të marrëdhënieve me Serbinë, e cila jo vetëm krijon një konfuzion të gjerë në rajon, hum koncepti, Shqipëria ka humbur rolin lider në rajon për stabilitetin dhe për europianizimin e rajonit, por ka influencuar dhe për një shplarje artificiale të Serbisë, pra për humbin e imazhit real. Dhe Serbia ka vazhduar provokacione të reja, ju e keni parë. Pa kërku, dhe absolutisht në këtë mënyrë, largohemi gjithmonë më tepër nga kërkesa falje, ndjes e aty që kanë bërë krime që është thelbësore në demokraci. Shiko, unë e ka thashë pak përpara, unë jam për marrëdhënie normale në rajon, midi gjithve. Unë jam për marrëdhënie të mira bashkëpunimi, unë jam për integrimin e plotë të rajonit ton, edhe Serbisë bashkë, me gjithë së bashku në bashkimin Europian. Me gjithë se për mua integrimi Serbisë në rajon, në bashkimin Europian është një proces shumë i largët. Unë nuk e shofë të shpejt. Shumë i largët. Shofë të largët. Dhe, por ama, Serbia duhet të kuptoj, pa mashtisht nga zjedhja që mund të bëjnë drejt për balë bashkimin Europian, duhet të mos jetë një faktor destabilizusin në rajon. Gjithë kjo nuk është letë, sepse janë lidhe saj me Rusinë, janë lidhe saj me Kinën, veçanisht me Rusinë, të cilat e kërkojnë ta përdorin si një faktor destabilizimi rajon. Mos harrojmë se ngjarjet në Ukrainë, ngjarjet diku tjetër, konfliktet që po bëhen në vende të tjera, në lindjen e mesme, të cilat kanë në mbrapa skenë edhe Rusinë të fortë shumë bile, nuk janë jashtë suazës së Ballkanit perëndimor, ku interesat e Rusisë janë të krijojë destabilitet në rajon. Dhe mekanizmi më afër dhe guri i shahut i fortë që ka në Ballkan është Serbia. Pra ky është një problem, është një problem serioz kjo. Por gjëra duhet të thënë qartë. E kuptoj, ne nuk mund të rrimë të fshihemi apo kishim. Duhet të thënë qartë. Sepse në këtë mënyrë po i tham qartë ndihmojmë Serbinë. Në Serbi ka një opozitë. Je të bindur. Ka një opozitë demokratike, europeiste, e dobët, po. Por kjo opozitë europeiste në Serbi nuk ndihmohet duke fshehur të vërtetat. Kjo opozitë do ndihmohet duke thënë të vërtetën, duke vënë gishtin mbi shkaktarët e genocidit, mbi fajtorët e sotëm, gjë që do të japi më shumë hapësirë opozitës demokratike dhe europeiste në Serbi, e cila padyshim ne na intereson dhe u mendoj rajonit, Europës, perëndimit, që të forcohet për që një faktor gjithmonë dhe më i rëndësishëm dhe për të kontribuar në forcimin e stabilitetit, marrëdhënie normale në rajon, integrimit evropian edhe të Serbisë së bashku me gjithë rajonin. Gjë të cilët realisht duhet të bësh dhe këtu ne mund ndihmojmë, kurse me politikat që ne bëjmë, duke tentuar të mbrojmë Vučićin, të shplajmë Vučićin, mos themi të vërtetën për atë që ka ndodhur, të dalim të themi që po Vučić nuk ka faj se nuk vendos sanksione me Rusinë, siç ka thënë Rama, gjë që është absurd, një absurde, padyshim ne në këtë mënyrë dëmtojmë dhe vetë Serbinë dhe demokratizimin e Serbisë. E kuptoj. Dhe pyetja e fundit, cili do të jetë fati
i asaj që ju nuk e kërkoni sot. Keni kohë që e kërkoni rezolutës. E kanë fjalën apo për ju tani është një çështje e zgjuar, duke qenë se dhe interpelanca u krye me apo pa kryeministrin. Ky është një turp, një dështim historik i parlamentit shqiptar. Është një turp historik i parlamentit shqiptar që historia nuk do na fali. Por ama çdo gjë ka fund, sepse pushtetet rrotullohen. Opozita do vi dhe padyshim që nga gjërat e para që do bëj, do jetë shlyerja e këtij turpi të Shqipërisë, parlamentit shqiptar ndaj Kosovës, ndaj rajonit, ndaj demokracisë në tërsi. Kjo është një gjë që do të ndodhi, të jenë të bindur, sepse shiko ka edhe një gjë tjetër. Ka shumë mundësi që vendet tjera të rajonit të bëjnë të hapa. Po imagjinoni çfarë turpi bie mbi Shqipërinë kjo gjë. Që të dalin një vend tjetër, nuk përmend emra, po emra dihen kush mund të jenë. Ti jeni ata që ta stojnë Kosovën në këtë rrugë. Unë të mendoj se do ishte një dështoshe shumë turpi mine. Prandaj, fatkesisht dhe di unë pash që Rama që ndronë në posionet e tia. Në posionet e ngursuar në tia, të ngursuar në kratë të Vučićit, i vendosur për të mos lejuar thënë e vërtetave historike, për mos mbrojtur Kosovën për balë genocidit sërë, për mos jenë pjesë e këtit procesi, dhe edhe pa guximin që thotë që Serbia duhet pranoj dhe të kërkojë ndjesë për genocidin e saj. Fatkeqësisht unë e pashë të gjithë dhe dietë, prandaj nuk erdhi realisht në interpelancë. Kjo është arsye, nuk është punë as çështje kohe, sa do të jetë gjitha që janë rregulluar, unë lash gjitha hapësirat për të rregulluar. Çështja ishte se pikërisht kjo gjë, kishte frikë nga e vërteta, kishte frikë nga prononcimi, kishte frikë nga dalje publike ai për buri, pastaj Spiropalin, që folin në emër të tij dhe që realisht nuk tha asgjë, që ndroi atje ku ishte. E kuptoj. Faleminderit që ishit me mua në studio. Faleminderit juve. Mirupafshim. Faleminderit që na ndoqët, shkojmë në publicitet tani.